Pas fitores mbrëmshme, ma kanë marrë mësysh, është përfol gjithë botën, ajo se çka kanë bërë shqiptarët mes Serbisë dhe që i dhonë fitore shqiptarëve dhe erdhën me kokën lart. Dhe ne, duke mos qenë kështu jashtë kësaj gjoje, si që ne jemi 12 orë atje, na ka zonë grenza, nuk të mundor, nuk të mrenë. Po me aq sa morëm informacion ke disa miq të miqve tonë, na thanë që boje me sheqer, mos të enjtet. Nuk e di, të duhet të pyesja ju siç ju pyes gjithmonë. A ka ndonjë formë tjetër si mos të enjtet dora, domethënë pasi ka zënë grenza? Vlerësoj shumë komentet tuaja, kështu që jemi pres. Po, se na mbaroi sheqeri, s'po bën dermon kjo. Nuk kishte grenzë, jo, kishte bledë. Kështu që menojeni dhe herë, po për bledën, ça bëhet, që mos enjte do, shqyes. Mu ka skuq, mu ka enjti çika dhe shenjat e para. Po, nuk ta heq direkt, të masë mos ta jep kështu efekt anësore më vonë edhe ndikon në imagjinatën e shfrenume. Pak i kemi këto politikanët që ças na thonë do lloj derash, gjonash. Ta futë edhe të diellën. Vazhdoni na komentoni me një ide, sinqerisht e kam se s'du me shku ke doktori se i kam frikë gjipona. Që të mos të ule.